të të hënë ministri i shtetit për pushtetin vendor Arbian Mazniku për rreth 3 orësh të marrë në pyetje nga SPAK në lidhje me hetimet që po kryen për dosjen 5D. Mazniku morë në pyetje në cilësinë ish nën kryetarit të Bashkisë Tiranës, duke dhënë deklarime rreth çështjes 5D. Ministri Mazniku deklaroi se u paraqit në SPAK si person që kishte dieni për çështjen. Dhe isha i ftuar si një person që kisha dieni për çështje dhe dash informacionin që kisha dhe mbarova. Faleminderit. Kujtojmë që më 28 mars GJKKO vendosi masat e sigurisë për ish drejtorin e ushqyerjes të Bashkisë së Tiranës, Redi Molla, dhe ish drejtorin e Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit, Mark Glenqato, të cilët po hetojnë në masën e sigurisë arrest me burg, pasi akuzohen për abuzime me tendera. Në njoftimin e SPAK, thuajse Redi Molla për gjatë kohës që ushtronte funksionin e drejtorit të ujësjellës kanalizimeve Tiranë dhe Mari Glenqato gjatë kohës që ushtronte funksionin e drejtorit të departamentit mbështetës në UKT, kanë shpallur fitues shoqërin 5D Konstruksion SHPK në 11 tendera. Më 9 korrik me kërkesë të SPAK, shoqëria tregtare 5D Konstruksion SHPK, së bashku me pasuritë e luajtshme të paluajtshme të saj, u vendos në sekuestro preventive.